Nderuar televizionist, përshëndetje, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Komisioni Etikës ka përjashtuar nga kuvendi deputetët e Partisë Demokratike Sali Berishën, Flamur Nokën, Belind Kliçin dhe Edi Palokën. Dy të fundit janë dënuar me nga 5 ditë që të mos marrin pjesë në seancë, ndërsa vetë Berisha dhe Noka me 10 ditë. Komisioni Etikës dhe votimit është mbledhur ditën e mërkurë për të marrë vendimin në lidhje me përjashtimin nga kuvendi të kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha, sekretarit të përgjithshëm Flamur Noka dhe dy deputet Belind Kliçi dhe Edi Paloka. Në mbledhjen e sotme, komisioni vendosi përjashtimin për 10 ditë nga punimet e kuvendit Sali Berishën dhe Flamur Nokën, ndërkohë për Edi Palokën dhe Belind Kliçin ka vendosur përjashtimin e tyre me 5 ditë nga punimet e kuvendit. Deputeti Sajmir Koreshi e konsideroi absurd vendimin e Komisionit Etik për përjashtimin e 4 deputetëve me 10 dhe 5 ditë nga punimet e kuvendit. Duke ndalur te Berisha, Koreshi referua fjalorit të gjuhës shqipe për shpjegimin e fjalës sorgji, ku tha se bëhet fjalë për një festë që bëhet në Greqinë e Lashtë për nder të Dionisit, perëndisë së rrushit dhe dëfrimit. Atëherë sot ky prap sekretariat turpit, se i bësi sekretariat turpit tani. Sekretariat Palace me pak fjalë, mori vendim në gjykimin tim absurd për përjashtimin e me 10 ditë zotit Berisha dhe zotit Noka dhe 5 ditë për zotin Paloka dhe zotin Kliçi. Është, pse them turpit, të gjithë materialet në cilët i referoheshin, paktën për zotin Berisha kishë një video skandaloze, të marrë nga Facebooku ti, kur ai përmendte vetëm një fjalë, orgji me goniga, i kërkova të hapesh fjalori shqip, çfarë do të thoshte fjala orgji, me që ta e kanë mendin gjithë tek e keqja, do të thotë asgjë më tepër se festa që bësh për nder të Perëndisë Dionis. Pas përfundimit të mbledhjes, sekretariatit Noka dhe Kliçi u shprehen se do të jenë të pranishëm në seancën plenare që do të mbahet ditën e nesërme në kuvend, duke shtuar se do të organizohet një tjetër protestë jashtë dyerve të organit legjislativ. Gjithashtu Noka theksoi se vetë deputet të Partisë Socialiste kur ishin në opozitë futeshin në kuvend me megafon. Me vuvuzela, me bibila, protestonte për drejtat e veta opozita. As nuk shpallë e armik, as nuk tentoj të likujdohi, as nuk persekutohi, as nuk bëshin gjyqje komuniste si kjo që mundum nga bërin sot ne, as nuk meri vendim në emër të popullit si mundohen të marrin ta, por respektoj, opozita është pasuri kombëtare. Se ka mund më fort, po, tja tregun, e urdhëra të shosë, se ma të duket më mirë. Urdhëra. Kanë qenë me megafona, kur ishe në opozit vetë, unë me megafon, me dhjetra bilbila, flisnin, mernin mikrofonat edhe të krye parlamentares, madje, edhe të zonjës të pali, edhe nuk është marrë në i masë, nuk i kanë dalu njeri, për kundra zi kanë folur. Ndërkohë me vendimin e Komisionit të Etikës, Belind Kliçi u përjashtua me 5 ditë nga seanca plenare. Që unë kam futur këtë pajisje, që është një pajisje që e njohin të gjithë të rindë, që është një pajisje për të mbajtur telefonin. Çdo qytetar shqiptar kam përshtypjen çdo i ri që ka përdorur ndonjëherë këtë pajisje e sheh, është kauçuk, blihet në çdo dyqan. E kam gjetur në fakt brenda sallës parlamentit, nuk e kam futur unë, pretendohet që ka video, pra këto 7 kolegët pas kanë parë pamje filmike që unë kam futur fshehurazi këtë pajisje kaq të rrezikshme për shëndetin e Edi Ramës edhe Lindita Nikollës në seancë. Ftoj të më nxjerrin videon se ku e kam futur unë këtë pajisje fshehurazi dhe se çfarë dëmi shkakton një pajisje e thjeshtë që vetëm shërben për të mbajtur telefonin. Unë përjashtohem brenda 3 javësh, për herë të dytë, për 10 ditë nga kuvendi, në një seancë ku unë nuk flas, nuk kam folur. Akuzohem se kam thyer, kam shkelur kodin e etikës, kodin e sjelljes, dhe ndërkohë nuk kam folur në seancë.
Një ditë para seancës parlamentare, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha mblodhi grupin parlamentar ku kërkoi aksion si brenda dhe jashtë sallës së kuvendit. Berisha ka bërë thirrje për protest masive në 3 mars, ditën që gjykata e apelit do të vendosë përvullën e Partisë Demokratike. Gjatë deklaratës në mbledhjen e grupit parlamentar, Berisha theksoi se protesta ka vetëm një objektiv i cili është Edi Rama. Po ashtu, Berisha theksoi se ata e kanë vendimin e gjykatës përvullën. Një tjetër thirrje ai e kishte edhe për tubimin kombëtar që do të zhvillohet para kryeministrisë në datën 3, por shtoi se ky reagim nuk ka të bëjë me vendimin që do të marrë gjykata për çështjen e vulës. Madje, edhe për përjashtimin e deputetëve nga seanca, Berisha e konsideroi të qëllimshëm. Sipas Berishës, kryeministri Edi Rama po kërkon që të përgjysmojë demokratët, pasi i ka frikë dhe tmerr, ndaj ftoi qytetarët që të bashkohen nesër në protestë. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka deklaruar se gjyqi për vulën në 3 mars nuk është vetëm çështje e Partisë Demokratike, por e gjithë demokracisë. Gjatë një deklarate për mediat, Meta ka theksuar se ata do të solidarizohen me Partinë Demokratike dhe do të dalin të gjithë bashkë në protest. Po ashtu, Meta ka theksuar se drejtësia e Surrelit duhet të marrë përgjigjen që meriton. Në 3 mars, Ilir Meta dhe antarët e Partisë së Lirisë do të jenë në krahët Partisë Demokratike në protestë kundër kryeministrit Edi Rama. Gjatë një konference me gazetarët, Ilir Meta deklaroi se çështja e logos së Partisë Demokratike shkon përtej demokratëve dhe ka të bëjë me fatin e pluralizmit në vend. Çështja e Partisë Demokratike nuk është çështje e demokratëve. Është çështje e vetë demokracisë. Është çështje e pluralizmit politik. Është çështje e shpartallimit të grushtit të shtetit, që është i procesi nisur shumë herët. Pra prej vitesh përmes asaj që i kemi shpjeguar që është Rama Forma. Rama Forma, më thjesht, është drejtësia e Surrelit. Edhe drejtësia e Surrelit urdhëron atë kancelarin e gjykatës që mori vendimin gjykatësi, shumë të argumentuar edhe që keni parë dhe u publik, që të mos regjistroj vendimin e gjykatësit në regjistër. Kjo është drejtësia e Surrelit. Shqiptarët në datën 3 mars duhet t'i japin mesazh të qartë të gjithë gjykatësve, të gjithë prokurorëve të mos bëhen bedela të Edi Ramës. Meta ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se ka shfrytzuar lidhjet mirëzyrtare në lartë të FBI-s për interesin e tij politik dhe për të sulmuar opozitën. Kryetari i Partisë së Lirisë sqaroi edhe rrethanat e fotos së tij me agronezën, i cili figuron në dosjen me Ganigall. Çdo njeri në Republikën e Shqipërisë, çdo foto që ka me mua, domthonë që nga fëmijëria ime është i lirë ta publikoj, por edhe për foton në fjalë duhet të keni parasysh se është një foto që daton 10 vjet përpara, kur unë kam qenë në detyrën e kryetarit të kuvendit. Aty ka edhe përfaqësues diplomatik nga vendi ku janë një pjesë e përfaqësuesve që kanë ardhur në atë takim. A është Rosini aty nuk e di, sepse unë kur më ftojnë apo kur ftoj dikë, nuk i pyes se kë marrin me vete, se kush është Rosini, unë e di shumë mirë, po e di për shkak të angazhimit të tij publik për llogaritë Edi Ramës. Njoha ime me të është e hershme për arsye, sepse ndoshta ju keni pas pedagog, zotin Agimneza, të ndjerin Agimneza, se ju jeni mosh që besoj keni pasur pedagog, dhe zoti Agimneza, që ka qenë një njeri shumë i nderuar, ka qenë një njeri shumë i afërt i imi, në vitet 2002 ose 2003, kur unë kam shërbyer në detyrën e ministrit i jashtëm dhe zëdhënës kryeministit dhe ka qenë zëdhënësi i im. Meta theksoi se do të jetë pjesë e protestës nesër para parlamentit, duke ftuar të gjithë anëtarët e partisë që ai drejton të mbledhen para sallës së seancave plenare. Kryetari i Komisionit Qendror Zgjedhor Ilirian Celibashi ka bërë me dije se Partia Demokratike do të marrë fonde për zgjedhjet e 14 majit. Ndonëse nuk morën pjesë në zgjedhjet e 2019-s, Celibashi sqaron se është neni 180 që e përcakton se fondi për Partinë Demokratike do të bazohet sipas zgjedhjeve pararendse vendore të vitit 2015.
Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Cilibashi ka dhënë fund dilemës nëse Partia Demokratike do të marrë apo jo fonde në përfushatën e votimeve të 14 majit. Selia Blu penalizohet nga fakti se bojkotoi zgjedhjet e 4 vite më parë, por për këtë, Ilirian Cilibashi deklaron se kodi elektoral ka parashikuar zgjidhjen. Ligji ka përcaktuar në 180 të kodit zgjedhor si dispozitë tranzitore. Parimi është ky, që merë fonde ajo parti që ka marë pjesë në zgjedhjet pararendse. Zgjedhjet pararendse ka qenë për zgjedhjet organeve të qeverisë së venduar kanë qenë zgjedhjet e vitit 2019. E dim që Partia Demokratike nuk mori pjesë në ato zgjedhje, por në 180 i kodit zgjedhor si një dispozitë tranzitore ka përcaktuar që në referim do të merren zgjedhjet sipas rastit, respektivisht të 2015-s edhe të 2017-s. Por teksa për ndarjen e parave, situata është e qartë, KQZ ende nuk ka përcaktuar si cili nga grupimet do të ketë drejtën të regjistroj kandidat, Sali Berisha apo Enkeleda Libeaj. Për këtë rast, Cilibashi shpreson në vendimin e gjykatës së apelit me datën 3 mars, edhe pse shton se është e qartë se ka vetëm një parti demokratike. Edhe njërë, ka vetëm një parti demokratike, e cila nëse do të plotësoj kushtet për të regjistruar, do të regjistrohet Partia Demokratike. Në dinin time nuk ka dy parti demokratike, dhe s'mund kishte dy parti demokratike sepse nuk mund të ketë parti politike, dy parti politike me njëjtin emër. Pra është një parti politike e quajtur Partia Demokratike e Shqipërisë. Në momentin që do të paraqitet kërkesa për regjistrim, do të vlerësojmë bashkëshoqërues të kërkesës për regjistrim dhe do të vlerësojmë cilësitë e personit apo të personave që paraqesin kërkesën për regjistrim të Partisë Demokratike. Përplasja e grupimeve në partinë më të madhe të opozitës si ka çuar palët në shkallët e drejtësisë, e pikërisht në ditën kur apeli do të mbajë seancën. Sali Berisha ka thirrur dhe protestën kombëtare. Do të ecim me të tjera informacione. Financial Times i ka kushtuar një artikull operacionit fijet në Shqipëri ku janë hequr rreth 500 kamera në të gjithë vendin. Në shkrim thuhet se bandat kanë vendosur kamera në çdo pikëqyçe të vendit për të monitoruar lëvizjet e rivalëve si dhe për të monitoruar vetë policinë. Po ashtu artikulli hapet me titullin se bandat janë hap për paraligjit në Shqipëri. Aksioni i policisë për çmontimin e kamerave spione të vendosura nga bandat kriminale në rrugët Shqipërisë ka tërhequr jo pak vëmendjen e mediave ndërkombëtare. Me titull bandat shqiptare vendosën qindra kamera spione për të qenë një hapur para policisë. Në shkrim flitet për rjetin e paligjshëm të vëzhgimit që tregon fuqinë e krimit organizuar në Ballkan. Çmontimi i 500 kamerave nga policia shqiptare vërteton se bandat kriminale kanë monitoruar qytetarët dhe forcat e rendit, një skandal që nxjerr në pa fuqinë kriminale në kombin e vogël ballkanik. Kamerat, rreth gjysma të cilave ishin montuar në Tiranë, zbuluan gjatë hetimit të nxitur nga shpërthimi që ndodhi pranë shtëpisë së një oficeri policie në Shkodër. Ndikimi i bandave kriminale është përmendur si një ndër arsyet kryesore që shqiptarët po largohen nga vendi i tyre për në vende të tjera europiane, përfshirë dhe Britaninë e Madhe, thuhet në shkrim. Teksa sjellën në vëmendje përplasjet mes kryeministrit dhe opozitës për aksionin e policisë, media britanike thekson se vitin e kaluar, Komisioni Europian kritikoi Shqipërinë, një kandidate në Bashkimin Europian, për një lishtë të propozuar që ofron amnisti për depozita deri në 2 milion euro në bankat shqiptare pa penalitete, duke tatuar transfertat me një normë deri në 10%. Më tej Financial Times kujton dhe raportin e Dash vitin e kaluar, ku thuhet se Shqipëria duhet të vazhdojë përpjekjet për reformën në drejtësi, të forcojë rregulloret dhe mbikëqyrjet kundër pastrimit të parave dhe të punojë për të luftuar ndikimin e krimit të organizuar. Gazeta Britanike mbyll shkrimin me raportin e Dash ku thuhet se krimi i dhunshëm në Shqipëri shoqërohet shpesh me krimin organizuar. Gjyqtarët, prokurorët, policia dhe gazetarët kanë qenë subjekt i kërcënimit. Pasuritë e bollësit të Ervis Martina i bollësit të lojrave të Fatit janë vënë në sekuestro. Bëhet fjalë për disa kompani në emër të Ervis Martinajt apo familjarëve të tij, automjete si përfaqe toke në Kurbin dhe Patok si edhe ndërtesa.
Po ashtu, janë vënë në sekuestro disa llogari bankare në emër të fëmijëve, të prindërve dhe të bashkëshortëve të Servis Martinajt. 6 muaj pas zhdukjes pa adresë të biznesmenit Ervis Martinaj, prokuroria e posaçme SPA ka sekuestruar 34 pasuri, që dyshohet se posedoheshin prej tij ose familjarëve të tij. Vendimi për të është marrë pak ditë më parë, ndërsa oficerët e policisë dhe BKH-t kanë kryer ekzekutime në çdo pasuri në qytetin e Tiranës, zonës së Rinasit, në Fushkuqe, në Lezhë, si dhe tek drejtoria e transportit rrugor, pasi SPA ka evidentuar disa automjete. Mësohet se vendimi është motivuar në kuadër të veprës penale të grupit të strukturuar kriminal, që SPA po hetojnë Martinajin që prej majit të vitit 2021. Ai akuzohet si person që ka ofruar 500.000 euro për vrasjen e kundërshtarit të tij Endri Dokle. Mes pasurive të bllokuara janë dhe disa kompani bastesh, si Albania Bast Live, Kingo Casino, Alba Telecommunication. Këto pasuri sipas kërkesës së SPA-s dyshohet si rrjedhi nga veprimtaria kriminale e shtrirë në disa vite me radhë. Kujtojmë që pjesa më e madhe u sekuestrua dhe nga Prokuroria e Tiranës pas ngjarjes së masakrës së datës 4 tetor të vitit 2018 në Tiranë. Por pas analizës financiare dhe bilanceve të paraqitura janë liruar sërish nga gjykata e Tiranës. Që prej muajit gusht të vitit 2021, Ervis Martina rezulton i zhdukur në rrethana të mistershme. Ndërsa SPA ka kryer disa kontrole në Laçë, Fushkuqe dhe në Tiranë me qëllim lokalizimin e biznesmenit të kazinove. Nga ana tjetër dhe Prokuroria e Laçit vijon hetimet për zhdukjen e tij, ndërsa në një dosje të dytë ka vendosur marrjen të pandehur të Martinajt për akuzën e heqjes së paligjshme të lirisë. Kjo çështje ndodhet në gjykatën e Laçit, por është pezulluar për shkak të mungesës së dy personave, të marrë të pandehur, Martina dhe Nicole Buna. Aksionet e King Casino, ku aksioner është 100% Ervis Martinaj, 50% aksioneve të shoqërisë Alba Telecommunication në emër të Ervis Martinajt, aksionet e shoqërisë Mati Union, ku aksioner është 100% Mustafa Martinaj, aksionet e shoqërisë Martin M, ku aksioner është 100% Mustafa Martinaj, subjekti Ervis Martinaj, shoqëria Relax Phoenix, ku aksioner është 100% Roberta Martinaj, subjekti Drenita Martinaj, subjekti VK, shoqëria SPA Energy, ku aksioner është shtetasi iniciale VK, 21% të aksioneve dhe aseteve të shoqëria CPA Gjadër të zotruara nga CPA Energy, ku aksioner është 100% shtetasi iniciale VK, janë sekuestruar gjithashtu disa automjete në emër të familjarëve të motrave dhe të kunatit, por edhe të nënës Servis Martinajt, gjithashtu rezulton si pas vendimit të gjykatës që të jenë sekuestruar si përfaqe toke në zonën e Kurbinit dhe në zonën e Patokut dhe disa ndërtesa. Një 55 vjeçar humbi jetën ndërsa bashkëshortja e tij mbeti e plagosur rënë në Shkodër pasi banesa ku jetonin u përfshin nga një zjarr. Ngjarja u shënua rreth orës 22:45 në lagjen Liria në Shkodër. Fqinjet tregojnë se bashkëshortët në Sufi ishin në gjumë kur nisën flakët dhe nuk arritën dot që të dilnin në kohë. Sipas tyre, zjarr fiksi dhe ambulanca bërritën me vonesë në vend ngjarje. Kaplana Sufi, 55 vjeç, humbi jetën mbrëmjen e së martës në Shkodër. Ngjarja rënë ndodhi pasi banesa e tij u përfshin nga flakët të mëdha. Bashkëshortja e Sufit, shtetasi iniciale SK, 59 vjeçe, mbeti plagosur rënë nga kjo ngjarje. Ende nuk dihen shkaqet e zjarrit, por fëmijët thanë se burrë e grua jetonin në kushte të vështira ekonomike. Fëmijët e çiftit deklaruan gjithashtu se institucionet që duhet të japin ndihmën e parë kanë shkuar në vendin e ngjarjes me vonesë dhe kjo sipas tyre ndodh rregullisht pasi ata i përkasin komunitetit egjiptian. Ka rënë flaka madhe, gruaja ka dalë djegur në zharrume, e kanë çu në spital, nusen, dhe ai kaplani ka dek mrena. Se si ka rënë flaka nuk e dina veç. Te na çu për gjumit. Kush e kanë pas çia boll? Në tokë ma kanë fjetë me batania, ambulanta ka arbe vënet, policia ka arma shpet. Se nuk da vjen ambulanta kur të vën.
Drejtori i Spitalit të Shkodrës holli poshtë pretendimet e fqinjve të çiftit Nasufe. Ai thot se është lajmëruar nga zjarfiksja për ngjarjen dhe se kanë shkuar në vendin e ngjarjes vetëm 7 minuta pasi janë telefonuar. Janë zjarfikset ato që kanë lajmëruar sistemin e urgjencë për të vënë në lëvizje. Në orën 22:46 deri në mbrëmjen e ambulancës parë janë konsumuar vetëm 7 minuta. Është nisë ambulanca dytë në orën 22:56. Ambulanca parë ka bërë transportimin e mirëhershëm të zonjës sa ka dalë nga zjarfikset dhe është nisur direkt në kirurgjinë e djegëve plastike. Pastaj ka mbrit ambulanca dytë e cila ka qenë në vendngjarje rreth 1 orë derisa ka dalë fatkeqësisht i shkrumbuar trupi i të ndjerit. Në vendngjarje ka qenë dhe ambulanca e tretë. Sipas protokolleve 5-10 minuta është në mënyrë optimale mbritja në vendngjarje. Policia tha se zjarri ka rënë rreth orës 22:45 minuta ndërsa grupi hetimor po punon për zbardhjen e shkaqeve. Fenomeni i ri në vendin tonë nuk është më shtëpia e barit, por vilat e barit. Në një fshat të Fierit, policia i gjeti se brenda një vile tre kaçe po kultivoheshin bim narkotike me dhëm. Pa kjo është vila i dytë që është gjendur në harkun kohor të pak ditëve pasi më herët në një vilë luksoze në Vlorë, dy katet e saj ishin përshtatur për kultivimin e bimve narkotike. Një vilë tre kaçe në fshatin Dërmenas të Fierit u gjet duke u rritur kanabis. Në këtë vilë tre kaçe në fshatin Dërmenas të Fierit u gjet duke u rritur kanabis. Pronari i saj Rion Marini alias Xheva Jergashi, i cili kishte përshtatur 5 dhoma të njërit kat për kultivimin e bimve narkotike, me anë të llampave që furnizoheshin me lidhje të palishme të energjisë elektrike. Gjatë kontrollit të policisë u gjetën dhe sekuestruar 181 bim narkotike, të cilat ishin kultivuar në vazo që u gjendën brenda ambienteve të përshtatura me dhampa, 10 llampa dhe pajisje të tjera elektrike që ishin instaluar në 5 ambientet e banesës. Gjithashtu, policia njoftoi se u bë bllokimi i vilës Trekat që në ambientet e së cilës ishin kultivuar bim narkotike. Në prangat e uniformave blu, ranë Erion Marini alias Xheva Hirgashi në cilësinë e pronarit të vilës. Në prangat të uniformave blu, ra Erion Marini alias Xheva Hirgashi në cilësinë e pronarit të vilës. Gjithashtu arrestua dhe Klajdi Grimi, 40 vjeç, me detyrë faturist i OSHE-s për veprën penale, shpërdorimi detyrës dhe Baher Fata, 27 vjeç, me detyrë elektricisti OSHE-s për veprën penale, shpërdorimi detyrës. Tani më duket sikur termin shtëpi bari ka zëvendësuar vila bari, pasi në harkun kohor të një jave u kapën dy vila luksoze brenda të cilave kultivoheshin bim narkotike. Pak ditë më parë në Vlorë, në këtë vilë u gjendën qindra rrënj me kanabis që po kultivoheshin në dy katet e saj. Të nderuar të rishikues, do të njihemi me parashikimin e motit për ditën e sotme. Territori shqiptar për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 14 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1-7 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 5-13 gradë Celsius, Kukës 1-7 gradë Celsius, Peshkopi 5-10 gradë Celsius, Tiranë 5-13 gradë Celsius, Durrës 8-13 gradë Celsius, Kavaj 8-14 gradë Celsius, Elbasan 5-13 gradë Celsius, Berat 5-12 gradë Celsius, Korçë 0-8 gradë Celsius, Vlorë 8-13 gradë Celsius, Gjirokastër 2-10 gradë Celsius, Sarand 7-14 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare.
Si pas parashikimeve, temperatura minimale do tjetë minus 2 grad Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 13 grad Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 3 metër për sekond, në drejtimin juglindor, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovicë 1 deri 11 grad Celsius, Podujev minus 2 deri 10 grad Celsius, Skënderaj minus 2 deri 10 grad Celsius, Pej 1 deri 11 grad Celsius, Prishtinë 0 deri 10 grad Celsius, Gjakov minus 1 deri 13 grad Celsius, Malishev 1 deri 11 grad Celsius, Gjilan 0 deri 10 grad Celsius, Ferizaj 0 deri 12 grad Celsius, Kaçanik 0 deri 11 grad Celsius, Prizren 2 deri 12 grad Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashmirë takofshim në edicionet e tjera.